أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ثم أما بعد يجيد فالندريم أبسلوت إتاكون وتم الله جل جلاله زوت التبوتر وكريوس التجسيس برشندات المشيرة بكيمة الله سبحانه وتعالى قوفشن بمتميرن dhe zotëriju në pejgamberëve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme, mbi bashkëshortët e tij të pastra dhe mbi gjithë muslimanët e cilët e ndjekën rrugën e tij më të mirë deri në ditën e gjykimit. Do të vazhdojmë me lejen Allahu xhallahu ala në vargun e ligjëratave mbi mësimin e besimit të muslimanit. Neve mbajtëm dy ligjërata mbi kushtet e fetfas, mbi kushtet të cilat duhet t'i plotësojë një njeri i cili dëshiron me dhënë fetfan fejen Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe i përmendëm nën kushtet themelore dhe folëm për njënën prej kushteve në mënyrë të detajzuar me një ligjërat të veçantë, edhe do të vazhdoj me lejnë Allahu Gjelle Gjelaluhu ti detajzojmë e ti sëqarojnë mënyrë hëllësishme edhe disa pikat të tjera të cilat kanë mbet pa usëqarue në ligjëratat e ardhme me lejën Allahu subhanahu wa ta'ala, që besimtari të ketë fotografi të qartë, të dukshme, pa mjegulla, për ata se kujti të kon kompetenca dhe digniteti dhe merita e fetfas. Në më dhënë që fetfaja, djetartë disa për tëre, kanë dhënë fetfaja e ka një shpjegim tjetër. Që më neve e dim që fetfa është me thënë halal, apo haram. Mirë po, me hithë fell dhe me himë ma largë, do me thonë me folë për Allahun, me folë për Zotin, dhe me nënshkryjë që ka titullu një libër të veçantë i Ibn Qayyimi për kushtet e fetvas, ka thonë të nënshkruarit për Allahun. Njëri ju merë slografin dhe thotë halal, dhe thotë haram, kjo është me nënshkryjt për Allahun Gjelle Gjelaluhu. E si ka mundësi njeriu me ditë se çka ka thënë Allahu xhallahu ala dhe çka nuk ka thënë, çka don dhe çka nuk dëshiron, përveç nëpërmjet shpalljes. E shpallja duhet të studiohet ashtu siç është. Ashtu siç është nga burimi i saj i vërtet. Andaj do ta shtim këtë varg për më andaj, do të vazhdojmë me lejnë Allahu xhallahu ala me librin e hoxhës Hafidh Ibn Ahmed Al-Hakimi. Sa për informim, neve jemi gati në gjysën, kemi kalu gjysën e librës të Hafidh Ibn Ahmed Al-Hakimi mbi mësimin e akides, besimit. Në përfundimin e kësaj libre, me lejen Allahu Tebareke ve Teala, neve dhe të fillojmë, pasi që kjo libër është prej librave më të përmbledhura dhe ati që ka i kam bëndu një mesele e pa qartë, apo neve nuk e kemi botë të qartë sa duhet, apo s'kemi ditë me arritë me a botë të kapshme mesele, po ndoshtë edhe na vetë se kemi kapë si shduhet. Ataraj duhet me u kthi librit burimor apo librave të tjera dhe me lexuar edhe çaj ka më të paqartë, më u bë qartë. Fadhoja el kalamu ala ruqa min humatin aw ayn. Disa fjalë mbi rukjen e cila bëhet për prej helmeve të ndryshme dhe syrit. Syrit, çana më don syrit, çana e përdorna më syshit. Me të shiku dikush me lakmi apo zili, me lakmi, që dhe më thonë me lakmi, lakmon dhe mahnitet me bukurin e diçkajt, qofë materiale apo shpirtrore, edhe kështu me radhë, apo ka zili, e definicionit e cilës zili, cilë është me dëshirue e mira diku tjetër mi umor, edhe ti ta arish ata, kjo në zili. Që që ki operacion, kur ti e shikon dikan, edhe lakmon mas ati, apo kalon në zili, edhe zilija do që ti amirës atina, që atë mirë, që që ki shikim mundet mi bot dam ati që e ki shikue, nësaj nuk është imbrojtur. Që ta përmejnë hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kër rëzik. Andaj neve Allahu në ka thanë në Kur'an, kul e udhu bi rabbin nas, kul e udhu bi rabbin felak, thuaj mbrojtje, kërkoj mbrojtje në Zotin nga të këqia të njerëzve dhe gjinve. Kërkoj mbrojtje me Zotin e mëngjesit. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi min ash-shaytanir rajim. Kur ta lexosh Kur'anin, kërko mbrojtje prej Allahut nga shejtani i mallkuar. Domthon janë disa veprime të njerëzve që i dëmtojnë një tjetrin. A mundet dikush me sy i dëmtuar? Mundet.
Që ta përmenë, pejgamberi alayhi salatu wasallam në shumë hadithe ka vërtetuar se syri rëndon. A ki pa disa njerëz thojnë me filanin sunri hiç. Filanin kur ta shon prishet dita. Keni nisi fjalë? Keni, pejgamberi salam kur e ka pranuar Islamin Wahshi ibn Harb, çai ka thon? Ka thon anë hin Islam ti. Barakallahu fik. Ama mos ndel para ftyre. Se ma prish ditën. Andaj nuk është prej se disa njerëz thojnë nuk lejohet. Po nuk lejohet edhe me ta prish ditën. Nuk lejohet edhe me ta prish ditën. Nuk është kusht me nejt me çdo musliman. Ka musliman, a jam musliman për veti. Po unë barrën e ti s'u ne boj me veti. As ti s'u ne bën barrën e dikujna. Andaj hini Wahshiu në Islam apo e ja kështë vra haxhën. Ja kështë vra haxhën pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe i tha in istata'ta an tughayyiba wajhika anni faf'al. Ani hin Islam ose ta ndaloj Islamin sepse ta kam ardh. Ama nëse mund është mësë me mdallë para aftire, mësë më delë. Se piksoja gërëmëtu se kërë ta shikosh dikan, shkan është Iran, e ka shikimin Iran, dëmundon ajo. Ajo, të mundon. Ka thanë, humme, helmet e ndryshme, ka për qëllim, do më thanë, kafshimet e kafsheve të cilat përmbajnë helm, sikur akrepat e ndryshme dhe gjerprit e ndryshme të cilat përmbajnë në vetë veti, helm. Ka thënë Allahu Gjelle Gjelaluhu duke e përmenë në Kur'an ajnin, syrin, i cili ka mundësi me dëmtu, ka thënë wa inja kadu ledhina kafaru le juzlikunaka bi ebësarihim. Ka thënë Allahu Gjelle Gjelaluhu gati ata që fard që ti ki për rrëth për kafirave, jo besimtarve dojnë ti me të shkatru me sy juzlikunak dojnë me të përplas me sy. Thot Ibn Kethiri, Allah e më qiroft, Allahu ka përmend në këtë ajet se qafirat po dojnë me të rëzu me qka? Me sy. Qa ka ba? Qa në gjarë janështë? Janë disa, kanë qenë disa Arab që e kanë morë i natë shumë për nga menja e salatu sëlam. Shumë e kanë morë i natë, se e u ka lëviz pushtetin. Gjithë mund pushtetin, këtë jam mërë zdikujna që ka pas pa hak, aj ka mu nëverit. A? Ka me ardhë rranë. E kanë morë shumë i natë dhe s'kanë hangër buk me dit. S'kanë hangër buk. Pse s'kanë hangër buk? Nervoza ndaj pejgamberit. Edhe nervoza e barkit. Kur të mledhëm bashk, qka e shton nervozën. E ka shtu mlefin, e ka shtu mlefin dhe e kanë prit bashk kur të kaloje të ardzojnë me sy. Dhe Allah thot, vë ije, kedu, gati të rëzunë. Thotim në këthiri, të kishtë të kalu që aty pari dikush përveç pejgamberit, kishtë të rëzue. Pse, sa Allah për i thotë pejgamberit vetë, ale i salatës, gati, rëzove. Po pse sa rëzu, sa akon pejgamber. Po të ishko në dikush tjetër, kishtë shkue. E thotim në këthiri, në këtë ajet, ka argument për synin. Që një syni, godet. Syni, ka mundësi me godit. Andaj edhe Ibni Abbasi, edhe Mujahidi, dhe të tjerë prej djetarve të muslimanve kanë thanë se kjo ajet ka për qëllim isabetul ajn, goditja nga syri. Goditja nga syri. Dhe Ibn Qayyim el-Jauziyje ka thanë se përket punës mësyshit dhe ajnit, ka thanë nuk e mohon mësyshin edhe ajnin, synin, vetëm se gjahili, së dishka folë. Dhe mëdhanë, nëse trajtohet mesela prej kandit kufrit dhe imanit, ka thanë nuk trajtohet këtë mesela, po ka thanë këta nuk e mohon vetëm se njëri shka se dishka të folë. Shumë ka për njështë thënë, pobe gjini, po të godit ka. Pobe syni, s'morin vesh ata. Ata nuk kanë haberë për këtë mesele. Syni godet. Syni mundon. Syni traskapit. Syni mundet me të vra. Synin i ka rëzu sytë e Arabëve, i ka nërëzu devët. E ka këshirë devën e huj që e ka pos pronarin e devës i natë, e ka rëzu devën edhe e ka shtri për toke. Me sy. A mundet kjo? Ka mundësi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që kanë dhënë me Muslimin nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma se ka thënë alaihi salatu wassalam el aynu haqqun. Ajni syri është hak. Çfarë është hak? Ka goditje, ka efekt. Walau kana shay'un sabiqa al-qadri sabaqat al-aynu wa idha istaghsaltum faghsilu. Kish pas diçka i cili para prim kaderit i shkon ajni. Mirpo kur të kërkoheni të mirët uj nga pastrimi jot me uj, përgjigjoni. Që dhe me tha?
Pejgamberi alayhi salatu sallam e ka lënë një zgjidhje të ajnit. Sikur që do ta shohim në ngjarje se si një sahabi e ka goditur një sahabi tjetër me sy. Edhe e ka praptuar njërin tok. Dhe ka kop smuja. Dhe pejgamberi sallam ka thënë pse e vrani vllahun, pse njëri prej juve e vret vllavin e vet. E ka thujt vrasje. Pse e vret? Edhe ka tregu se kur pëlqeje diçka te vllavi, le të thoje masha Allahu te barakallahu. Apo le ta bekoje me thonë bekimi Allahut është ajo që ka beku këtë njeri dhe ja ka thonë këtë dhunti dhe më stavraje. Dhe që ka thonë? Ka thonë, ka vrapu alej salatu selam në një transmitimi ka thonë thuni ati qka është morë mësysh le të pastrohet me ujin e abdesit të këti cilë e ka morë mësysh. Njani e merë mësysh dikan tjetër. Ki së muri duhet mu pastru me ujin e abdesit të këti cilë e ka shikue me sy. A dhe ka thënë alayhi salatu wasalam në këtë hadith, nëse ju lip dikush, për shembull vjen dikush thotë, "Ma merr mendja se më ke marrë mësysh." Ha mendje kam. A mundesh me marr abdes edhe me maldhon çat ujin, çka kullon prej pjesëve të tua? Ja jap. Pse? Se ajo është si shërim, se ajo është si shërim. Dhe hadithet e tjera të sa ti ka përmend, hoxha nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, sërat e cekin këtë tekstin innal ayn haqqun, vërtet syri është hak. Në një hadith të cilin e ka nxjerrë Imam Ahmedi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el aynu haqqun dhe ka shpjeguar çish. Hadith e shpjegon çish ndodh ajni, syri. Ka thënë wa yahduruha dhe yahduruha është e pranishme te syri çka? Es shejtanu wa hasad ibn adam. Te syri janë pranishëm dy sende. Çish ndodh syri? Ose shejtani i ndihmon me praptua që e ka po, me i bo dama ti që e ka po, me i shkaktu ndë një telashe, ose ka thonë është prezente zilija e birit të Ademit. Zilija. Nëse ka njeri zili. Nëse vërtetohë se dikush është ziliqar, a du të më rujt për ati? Du të më rujt. A du të më rujt? Du të më rujt. A ba me thonë, e u dhu billahi minke, kërkoj mbrojtjën Allahit për tije, lejot. Se të bandam. Andë ka thënë alayhi salatu wasalam në këtë hadith se ajni është hak dhe në prezencën e syrit janë shejtani dhe zilia. Shejtani dhe zilia. E hoxha ka përmend një grumbull të haditheve. Dhe ka përmend një ngjarje të cilën e ka nxjerrë Imam Tirmidhiu dhe të tjerët nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se një shok i pejgamberit alayhi salatu wasalam është godit nga syri. Është godit nga syri. Thot kemi qenë në një udhëtim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka qenë një shok i pejgamberit alaihi salatu wasalam me bukuri të madhe dhe me trup të mirë. Ka qenë një shok me bukuri të madhe me trup të mirë. Dhe e ka shikue këtë njeri Amir ibn Rabia. E ka shikue. Dhe e ka shikue kështu me shikim zilije dhe mëllon qëfar trupi paska edhe qëfar bukurije paska dhe në moment është likështu njëri ju dhe ka ra për tokë dhe s'ka mujtë mungrit dhe i kanë dregu për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem dhe i kanë tha ja Rasul Allah helle kefi sehlin wallahu ma jarfa u rasehu wala ju fiq ka thënë ja Rasul Allah sehli është godit dhe ka ra i shtrim për tokë dhe nuk mundet me ngrit kokën. S'mund me ngrit kokën. Tha alayhi salatu wasalam, "Hal tattahimun fihi min ahad?" A e akuzoni, a dyshoni se dikush e ka shikuar ata? Dhe kjo është argumenti pejgamberit, se e ka ditë pse çka i ka ndodhur. Me të ardhmë thon dikush është shtri, thu, ai ka mshuar dikush. Pejgamberi ka thënë, "A e akuzoni dikan se e ka shikuar?" Ka thënë nadhara i lejhi, kalu, nadhara i lejhi Amir ibn Rabia, ka thonë, e ka shiku Amir ibn Rabia. Fedea Rasulullah s.a.s. Amiran, fete gëjja dhe alejhi. E thiri Amirin a.s. fete gëjja dhe alejhi dhe unë e shikoj shtrem, mirë. Unë nërvëzu me ta. Kjo lejohet që përmena, mi thonë dikujna, ki kujdej se si ti kije që i prapton njerëzit. Kërkoj është prej Allahut mbrojtje edhe këti tjetërit mi thonë kërkoj këtë pikti mbrojtje të Allahut u gjellë gjellë se mundet me të praptua. Adaj, fete gajja dhe alejhi dhe u nërvëzu me ta.
Pasa i tha, ala ma, jek tulu ahadukum e kha. E pse be njoni prej juve e vrat vllahun e ti? Pse njoni prej juve e vrat vllahun e ti? Hella idha raejte ma ju u gjibu ke barakt. E pse kur diçka të pëlqen të vllahi jot, nuk ban, nuk thue se kjo është bekim pi Allahu Gjellë Gjellalu. Pse nuk thue masha Allah, te barak Allah, pse nuk e madhron Allahun, po e vrat. Po e vrat. E kështë më rrë. Pastaj, ka thamë për nga mërë alej salatë të samë, i khtesil lehu, ka thamë laju me ujin nga abdesi, apo nga ghusli, pa mërë parasysh cila do, për shembull, ai cili merë mësysh, i thuhet laju dhe sjell në ujin, apo merë abdes dhe sjell në ujin që ta lajna këtë njeriu një cili ka pësue nga kjo ngjarje. E kështë më rrë. Dhe kjo hadith argumenton, dhe djetarë kanë thamë se, kjo argumenton për fuqien e syrit. Dhe Hoxha ka përmendur edhe disa raste të tjera të cilat nuk është nevojshme që ti ceki. Pastaj ka thënë: Fa in takun min khalisi al-wahyayn fa dhaka min hadyi an-nabiyyi. Ka thënë, sa i përket rukjes, si bëhet rukja. Ka thënë se është prej udhëzimit të pejgamberit dhe shëriatit të ti. Dhe në qish me bëhe rukje, qish me i fri ati. Ka thë nëse është nga kristalli shpaljes, Kur'an dhe sunnet, dhe është nga udhëzimi për nga merit alejhi salatu selam, ka thë në atërë kjo, lejohet, u edheke, lehti lafe fi sunnijeti. Dhe për këtë mesele s'ka, do më thonë polemik, se është sunnet i për nga merit alejhi salatu selam. Qka është sunnet? Nëse dikush goditet me ajnë, me sy, qa mi bëha atina, e para mënirë është mulla me ujin e pjesëve të trupit i cilje ka mërë mësish. E dyta është mi lezu Kur'an. Mi lezu fjallë të Allah dhe fjallë të pengameri sallallahu alaihi wasallam, kanë konkretisht për meselen e rukjes. Konkretisht për meselen e rukjes. Dhe e ka përmen hadithin së në kanë zirë imam Bukhariu në librën e ti, e sahih, ka thanë babun e ruka bil Kur'ani vel muawidhat, ka thanë imam Bukhariu në sahihu në tina, ka thanë kaptin e rukjes dhe rukjeve me Kur'an dhe me sendet së të janë fjalë kërkimbrojtje. Për shembull, pejgamberi alayhi salatu wasallam në grumbull të hadithe sa do të cekmi disa prej tyre, ka ardhur me shprehje të cilat kërkohet mbrojtje prej Allahut nga e keqja e njerëzve. Nga e keqja e njerëzve. Andaj ka thënë Imam Buhariu, kaptin dhe ka sjellë një hadith nga pejgamberi sallallahu alayhi wasallam. Thot Ebu Said al-Khudri, disa njerëz nga shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam kanë shkuar në një lagje për lagjeve të arabëve, një periferi të arabëve, dhe kanë kërkuar për atyre njerëzve që të t'u bëjnë konak, t'i mirëpritin, t'u shërbejnë si është e rrugës, dhe ata kanë refuzuar. Nuk i kanë prit mirë. Dhe derisa kanë qenë duke ecë, kanë ardhur disa njerëz dhe i kanë thirrë shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe i kanë thënë: i pari lagjës tonë është i smut dhe është kafshue nga akrepi dhe është helmue dhe s'kena mjek. A ka dikush prej juve i cili din me shërue? Dhe njoni prej tyre, prej sahabive, ka thënë: jo, neve dim ta shërojna mirë, po ju s'na keni prit mirë dhe s'na keni bëhe konak. Ka thënë: nësë na ip një dele mish, atëherë na e frim. Dhe ja kanë thënë, e nga thënë një dele. Dhe thotë sahabiju: feja ale jakra u bi ummil Kur'ani wa jegjma u buzakahu wa jetë fulu fe barae. Dhe kjo sahabi ka fillu me lezu ummil Kur'an. Qila ummil Kur'an? El Fatiha. Elhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahman Arrahim. Ja ka lezu: wa jegjale buzakahu, dhe ka fillu me pështy. Ka lezu Kur'an dhe ka fillu me pështyje. Jo me pështy, me pështy, me lang, me nxerë, mirë po pështym pa lang. Dhe ka fillu me pështyje në vendin e smundjes, wa jetë fulu wa baraë. Duke i pështyje dhe duke i lezuë, është shërua. është shërua. Fa ata u bishë, fa kalu, la në khudhu hatta nës elen nëbije sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka, e kanë morë dele dhe kanë thanë: nuk guxojna me prej këtë dele deri sa ta vetë nga pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pse? Se mos me hongër delën.
kanë thonë sepse kjo dele është fitue me parët e Kur'anit. Dhe janë friksue. Shikone, sa janë friksume, a disa njërë shka bojnë të na, beri mu parët të lezej hatme. Ose të t'i kam një 50 lezume, beri parët një anë mërë 49 mjesin. A? Janë friksue sa avët, kanë thonë qish me angër këtë dele, kur me Kur'anit këna fitue. E kanë thonë pritni. Shkojmë të pengameri sallallahu aleyhi sallam. Kandar të pengameri aleyhi sallatu sallam, fe se eluhu fe dhahike. E pyten, që mi bëhë kësaj dele, dhe ka fillu me kesh. Aleyhi sallatu sallam dhe ka thonë, wa ma edrake enneha rukjetun. I ka thonë këti sahabijut, ka thonë, e qka dëmsoj ti e dhe kusht kalzoj ti se fati aja është rukje. Shkone, i qtihadi, studimi sahabijut, e ka mri vetë me kuptu se fati aja rukje. Në Kurani është shërim, se kanë kuptu se Allah ka thonë wa nunazzilu minal Qurani ma huwa shifa. Në kena zbit Kurani, shka është shërim. E ka lezu, Fatihan dhe është shërue preja krepit. Me t'ka qa krepi, ka helm të madhë. E kështë mëra. Khudhuha wadribu li bisehmin. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, merë në delën edhe nëse doni bemni edhe mu pak. Sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka thonë në një transmetim tjetër, në të njëjtën ngjarje, gjithashtu e ka transmetuar Imam Buhariu këtë transmetim, in haqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah, ka përmendë këtë hadith, ka thonë pagimi, çmimi, parat më të mira që i merrni është kur e merrni për leximin e Kur'anit. Dhe këto hadithe kanë lejuar disa dietarë që njeriu i cili barruqje lejohet me marr çmim. Sa i skadalati me up kohën e vet për tyje, lejohet me marr çmim. E dyta, nëse dikush ta mëson ti e Kur'anin me parë, çish veçantë. Jo, këto dersa që ka bëhen apo ligjëratat e dietarëve që bëhen ata që kanë obligim me komunikuar ligjin e Allahut e çetër mesela. Mirpo ti do më mësuë veçanërisht. Ka leje që ai me të lypti parë. Se duhet me dallon kohën 3 orë, 4 orë e kështu me radhë. Me këtë hadith e kanë marrë njerëzit dietarët se lejohet me marr parë për leximin e Kur'anit. Dhe kanë ardhur shumë hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që argumentojnë për rukjen. Në një prej haditheve ka ardhur se pejgamberi alaihi salatu wassalam ka bërë kështu dua në për ata i cili është i sëmur. Allahumma rabban nas idhhibil ba's. Ka thënë o Zot, jam Zot i njerëzve. Zot i njerëzve. Idhhibil ba's, largoje të keqen, largoje sëmundjen. Washfi anta shafi. Shëro se ti e shëruesi. Andë djetarë për këti adithë që kanë thonë, Allahu që ka qytë Kur'anin, wa nu në zilu minel Kur'ani ma hua shifa. Dhe në Kur'an kena zblit ata që ka është shërim. Djetarë kanë thonë, dallon shërimi dhe mjekimi. Mjeku, mjekon. Allahu, shëron. Andaj për nga meri alejhi salatu wassalam e ka qujtë Allahun me një emër dhe e kena përmend në emrat e Allahut se Allahu njëna për emrat që ka emrin e shefi, shëruës. A është Allahu mjekues? Ja, mjekit janë tokë. Allahu i ka mësu mjekët, medicinën me studiue dhe a i me talon ti një barë dhe një lash dhe një gjeth me piti ata. Mirë pa, nuk të shëra. Kush e shëruësi? Allahu gjellë gjellë. A ka mundësi Allahu me të shëru pa mjekë? Ka mundësi. Që ka përmendur Qayyim el-Jauziyja. A mundet Allahu me ta largu smundjen pa mjekim? Kjo nuk është thirrje për mos me shku në doktor. Nëse është bë frikë e madhe se çish i morë njerëz fjalët me bisht. Është problematikë e madhe prej mangësisë së njerëzve në kuptim. Kjo është nuk është thirrje. Mirë, po Ibn Qayyim el-Jauziyja ka përmendur se dhimbja kokës, dhimbja dorës, dhimbje të shumta në trup, efe. A kanë mundësi mu largu vetëm me lutjen te Allahut, me thënë o Zot, ti je shëruesi, largoje. E largon pa mjek. Sepse ai është shërues. Madje edhe barra nuk punon nëse Allah i thot mos më punuaj. Se ka efektin, edhe që do ta shohim me lejen Allahu xhelal xhelalu në ajetet e Kur'anit të veçanta. Pastaj ka thënë Allahu sallallahu alaihi wasallam, la shifa illa shifauk, nuk ka shërim përveç se shërimi yt. Shifa an la yughadiru saqama, me një shërim i cili nuk pason me smundje, me një shërim i cili nuk pason me smundje. Në hadith tjetër ka pejgamberi alayhi salatu wasalam që hadithet janë në Sahihun Buharit, ka thënë alayhi salatu wasalam duke e bën një rrugë, ka thënë imsahil ba'sa rabban nas biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa ant. Ka thënë o Zot i madh, largoje këtë sëmundje, nuk ka dikush i cili e largon këtë sëmundje përveç tyje. Tebareke wa taala. Edhe shumë hadithe sa kanë ardhur në
punën e rukjes. Pasta ka thonë, hoxha, kaptin e veçan. Emma rruka, el me gjhulletul me ani, sa i përket rukjeve të cilat janë me fjalë të panjohura, gjingjit të ndryshëm, hajde të one se une të shëroj, burdusha të ndryshëm, budal të ndryshëm, të shmendur të ndryshëm, të cilat s'kan lidhje me fejnë Allahu Gjelle Gjelalu, dhe njërëzët gjithashtu s'kan lidhje me fejnë Allahu të barëke vë tala, shkojnë dhe kërkojnë shërim në për njërës të ndryshëm. Hoxha ka pru kaptin të veçan, se rukja i ka tre kushte, me këtë dërs, me këto fjalë e përfundojna, para kësoj ka përmenë se pikujtë të murujtë. Ka njërës ka thonë, na shërojna, na e na shëruës, na bojmë rukje, e kështë mëra. Thotë hoxha, emër ruka, el me gjhullet ul me ani, sa i përket rukjeve, me fjalë të panjohura, fe dheke, u esuasu min e shejtani, këto janë cytjet e shejtanit. Që shejtalon t'i gjingjien, kuraj nuk të letije me perceptu dhe me dëgju që ka po thotë. Kjo është shenja e parë sa e gjingji. Do e mos e kije, nëse donë me dit, a është me i lidhshëm, apo i palidhshëm, a i cili shëran, i thu, qka po thue? E para. E dita, si thoje, ti s'munësh me hi këtu. Veq une jam këtu. Ja, s'ka shansa. Nuk ka rukje të mësheft. Hinë dhomë, dhe a i van rukje, dhe ti s'guzon me hi e me shiku familjarin. Kjo është bate. Kjo është e ko. Dhe nëse të jep diçka për me konsumu e ti, dhe ajo është e panjohër. Ti thu, qka është kjo? S'munë me të kalëzhu. S'munë me më kalëzhu? Atare, largohu prej ti, sa ajo nuk është prej rukjeve të legjitimuma. Ndë ka thënë hoxha, fjale dhe rukjet me domethënje të panjohura janë vezvese prej shejtanit. Wa fihi qad jaa al hadithu annahu shirkun bila mirriyatin fahdharannahu. Ka thënë dhe në këtë kaptin ka orë hadithi, pa dyshim se kjo është prej shirkut. Nuk ka dyshim se ai cili ban këto veprime është prej shirkut. Rukje me fjalë të panjohura. Rukje të bëhen vetëm në fjalë të Kur'anit dhe fjalë të pejgamberit alayhi salatu wasallam dhe lutje të përgjithshme. Lutje të përgjithshme. Idh kullu men yaquluhu la yadri la'allahu yakunu mahdhal kufri. Nga se gjithçka që thot, nëse ti se kupton ose ai se kupton, ndoshta mundet me kanë ajo prej kristalit të kufrit, kufri i qartë. Ai të frynë ti, apo i frynë njerëzit, dhe asaj se diçka të thonë, as ki se diçka të thonë. Pse? Sepse ai i thot fjalë që ai ka thonë shejtani mi thonë, dhe ki i merë fjalë që ai ka thonë shejtani në përmjet gjuhës e këtina, asë janë nuk e di dhe ato janë prej kufrit. Andë ka thonë sallallahu aleyhi wa sallem, men e te, el kahin, kush shkon te falgjori, veç me shkue, ai e ka mohua që ai ka zbrit për nga merit aleyhi sallatu vesselam. Rëzik i madhe. E ka mohua që i ka zbrit për nga mërët alejhi sallatu sallam. Idh huë min sihri ljehudi muktebes, alel awami lebbesuhu feltebes. Ka thonë kjo është prej magjijës dhe sihri të jehudve, i cili është marë prej tyre, pasaj e kanë shtit e avami i njerëzve dhe masa e thjesht, dhe atyri jo ka përzije. Dhe shikone, gjithë këto sende, për mi kuptuve, dhe qka lip kjo meselet e pune akides, kjo shumë e madhe. Edhe shirkun, si shirk, edhe kufrin si kufr. Kur së në kemi kuptu, ma e me këta. Kur së në kemi kuptu, pse djetarët kanë thonë, moni shirkun, largoni ju shirkut, ikni pe shirkut, largoni ju idhujtarijes, pol, të bami qak Allahut, kufrit, së në kemi kuptu, kur? Realitetin e tëre, deri së ta kuptosh sa është i madhe Allahu Gjelle Gjelalu. Pa e kuptu sa është i madhe Allahu, këto fjalë kanë më të dukti bashkë. Shik shirkut, shirkut. Ki Kurani thot largoj për shirkut, largoj për shirkut. Pse? Që ka të shumë e ka vështirësu dhe e ka shtrëngu e meselën? Se madhërija Allahu të shumë e madhe. Nuk ja vlenë robi me krasu atë madhërit madhe dhe me ja bo barabar një cilësi me dikant tjetër. Vetëm Allahu është ai cili të largon ti për të shijave. Allahu Gjellë Gjellalu i ka kompetencat në dorë. Allahu i ka të gjitha. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Mi bomi numruju, me dash mi numruhet minat Allahut se ne dinin çosh. S'keni kudret. Wa inna Allaha la ghafur rahim. Allahu është mëshirues dhe falës. Më pi komenteve më interesante të çti ajetit se të ka prua Imam Nesafiu prej Hanefive. Ka thon çfarë lidhje ka kjo ajet
i madh i Allahut, ju me dashmi numrua nimetet e Allahut, suni dilni numër, s'ka bilanc, s'ka kontabilist, s'ka ti e tot Allahu na ko furnizu me cekas të mira, s'ka. Mu mledh ketë kontabilistat e botës, kote ka. Pse? Sa Allah e ka mohu, s'muni ju, s'keni kudret. Po minjara jeti thot, Allahu është gafur, falës dhe mëshirues. E qa ka lidi kjo me këta? A ki pa ti jehudin sa qafir që është? A ki pa qafir trantit dhe njerë? Kena pa në qafira trantit, që ka lunë me Allahu në gjellë u alë, lunë me pengamerin sallallahu aleyhi sallam, e shajnë Allahu në shajnë pengamerin aleyhi sallatu e sallam, e luftojnë Allahu me të gjitha fuqi që a jeshtë dhanë. Me gjithë këta, Allah që ka thënë, khasimu mubin, aj është armik i Allahut i qartë, i prera, i thotë unë e luftoj Allahun dhe pejgamberin, aj nuk thotë Allahun dhe pejgamberin, qka thotë? Me islamin ka problem, ekstremizmin ka problem, aj që në ekstremizm dhe terrorizm, fejnë Allahut e barë dhe kjo vëtarë dhe lufton në bazu mbi këta. Mirë po, shikone Allahut që që trajtonë ata. Mu paskon na, se kishme tru, pa janë zotë, nasi janë zotë. Aj është Allah, na e adhurojnë ata dhe na e në rëbë. Me gjithë se aje është kriminel, zullum qarë, më luftën muhe, mundohet me mushtime muhe, inë Allah e gafur, Allah është falës. Qka është falës? Pa e ki pabe sa pare kanë ato. Tonelata kanë me pare, po kush jo ka dhënë ato? Unë ja këmë dhënë, ti ja ki dhënë. Po Allah ja ka dhënë kitë njërës dhe mu pas mledhë, mi ja dhënë atyre familjeve të pasura në botë, për e jehudve mi ja u dhënë pasurit, na kitë, së kësishë mi mujtë mi ja dhënë. Pa mund shmën. Kush ja u ka dhënë? Allahu Gjellu A'la. Pse? Po lejti ata, dherruhum. Allah i dhëtë për nga mirë, lejti ata, se unë e që shtu këmë dashtë. Shikone? Allahu në ka dhënë një mejtë, në i bojnë Allahu gjuna, lej shkijet, na të kthejmit e këmuslimanët. Sa gjuna Allahu t'ja bojnë në ditë? Sa shikimet e ndalume, sa fjallet e ndalume, sa motivi i vogël është për me adhuru Allahun, sa pak qëndrojnë kam të tonë në namaz dyre qate na file, më sformi për farzin se do ta këtë vinte kaptinë e namazit, do ta shumë se për farz mësum, hajde me më thonë në falna, 5 vakt falna, kjo është marë me përmen, mos i ki thonë vetës musliman, është marë me thonë, unë i fali 5 kohë dhe ti me ndi vetën ma të privilegjum, po kam të tua nuk mune me ne dyre qate për Allahun na file. Mirë po me gjitha taj, ti shlën të mirë ati që pa unalë. Qka së tjep Allahu Gjelle Gjelalu, të mirë atë e pa fundshme. Nalë një ditë të shpia, si dush me ndi të mirë në Allahut, pa zhurnë, mbillisit edhe mbillivesht. Mbillisit edhe mbillivesht. Shikoj Allahu që të ka dhantije. Sit mbillë edhe vesht, të dijat. Edhe shikoj se ti sa të mirë atë ka dhanë Allahu, kur ti qelesh sit. Këtë imbil syt edhe këtë imbil vesht, i e kur gjojq. Asë nuk shef, asë nuk nin. Për një sekund këthejsh në kur gjojq, për një sekund dhe shef këtë dënjojnë edhe për jeton. Shumë e madha është kja. A dhe thëtë Allahu Gjellu në surë el-Beled. Elem në gjallëhu a inejnë, po njërë të se kena dhonë disi, na ja kena dhonë. E di, ti thue, Allahu më ka dhonë këta, po Allahu ti ka dhonë ato. E dushmi përmendë ato. E kështë më radhë. E va lisanën vë shefetej, një kena dhonë edhe gjuën, edhe buzët, mësë më konë së të buzët, edhe mësë më konë gjua, ti kur të apish langën, s'ka kur farshije. Me e derdhë që këtë langë, që këtë dunë, të avolim, kjo se shionë këta. Kur gjo, bjenë tokë, mi a dhonë që limit nuk e peja, ja. Dhe zë në mullet me shijuë. Po qaj shka abot, që kjo drasë, që kjo drunë, edhe najna konë që kjo drasa, një ditë për ditë, apo? Ja ayuhan nasu, sur el hajj. Ja ayuhan nasu, in kuntum fi raybin min el ba'th, fa inna khalaqnakum min turab. O ju njerëz, nëse ju keni dyshime për ringjalljen, po ne ju kena kriju juve pilloçit, të çka druni, çka drosa, pikujta pilloçit. Apo se njëherë Allah e ka vendos pikën e ujit dhe farën në tokë, ka bi druni prej këtij drunit çka drosa. Po kjo nuk shijon, e ti ka dalluar Allah. Pini burimit. Dhe na apet e lëkun në qështin e Zotit. A du të mengua, a du të mengua. A, musliman, kanë ardhë në këtë mesele. A është fjallë Allahot më përparimtara, a është fjallë të tëre. E kësë mëra. A dhe për ta kuptu shirkun, për ta kuptu realitetin e kufrit, sa është i madhë, në pat tjetër e kime besu dhe me kuptu mirë, kush është ki Zot i madhë që qëtë shumë kërkon, mos mi bo shirkë atina, mos me barazu. Dhe këtu e shef menhegjin e gabuar të i tharve të bidatit. Qish? Menhegje kuranor, 13 vite në Kur'an, në Meke. Për çka folë Kurani Mekës? Ka libra të veçanta,
ajetet e Mekës, trajtimet dhe elaborimet e surës Mekije. Çka fol Allahu për madhrinë e tij? O vëllezër, o vëllezri, smujna mi u kallëzu njerëzve, kush është shirku dhe kush janë kufri dhe çka është Islami? Smujna, s'kena kapacitet, se jena të vogli dhe dopt, përveç nëse ju kallëzojna kush është Allahu, e kur ta morë vesh kush është Allahu, i thojna, e tash, aja vlenë që këtë Zotë të madhë, ti me krasue me një ligjë, me një kushtetut, me një demokraci, çka na njerëz dora njerit e ka shpik, a mundët, a është e drejt? Po sa është e drejt? Se njeri shkon veceje, del jashte, e habuke, e çka zban? E ky Zotë është i pafillimt. Për që ata ti nuk mundësh me plasu Islamin që ishdo ti, po që ishdo në Allah. Allah në Kur'an, thot njif një muë njërë. Njofton janë me muë. Kush jam une? Qfar kadri? Qfar adhame? Qfar madhrije? Munën me dal ment. Munën me... O, dhe zërë. A nuk ka thonë Allah me i bë qëllë në gushtohet gjokësi? Apo, ke ennehu jesa adu ilesema. Gati njeri ju kur do me hip në qil, i ngushtohet gjoksi. Me qel, aeroplanin, një vërim, atje lartë, qka bëhat me aeroplanin? Copa bëhat. Pse? Se ngusht është atje. Aja atë gjana ma ngusht është. Se madhrija atje është. Ashtë e mbushur aja. E njështë, Allah o thot, rafe asem kehe. Allah o thot, une qilin e kumbo të ranë. Njështë, shumë i ranë është. Për me argumentu për fuqin e tina. E tash, na pa ju thonë njerëzve, se o një njerëz, ajo shka po fletë ki Kur'an dhe ki Islam dhe kjo rrezikshmëri e shirkut, është për qëllim se na nuk mujmë me barazu këtë Zotë që ka kriju këtë qilë dhe tokë me njeri për njerëzve, asë për një liqë për ligjeve, asë njëherë. E kështu me radhë. Elusim Allahun Gjelle Gjelalu që Allahu Tebareke ve Teala me na mundësu me kuptu Allahun Gjelle Vala dhe madhrinë e ti dhe me ja u komuniku njerëzve madhrinë Allahun Gjelle Vala. Tre kushte të rukjes dhe me këta e përfundojna, ka dhënë Hoxha, sa i përket rukjes e lejuar i ka tre kushte. E para, me kanë prej Kur'ani dhe sunnetit, me qenë Kur'an dhe sunnet, e dyta, që tjetë me gjuhën arabe, që tjetë me gjuhën arabe, dhe e treta, që të besohet se kjo është vetëm një sebep dhe se qelsin e shërimit absolut e ka vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu, aj i cilë e ka kriju së mundjen. Apo, kush e ka kriju së mundjen? Allahu. Allahu e ka kriju së mundjen. Vetëm aj shka e ka kriju së mundjen, veç aj të hek. Se ti se dhe realitetin, që është së mundjet njëri, adi? Doktor thojnë, të ka hi virusi. Apo, ka hi virusi, që të e ki virusi? Po, ka zëmë ti muet, ka hi një aj. Kush i dha leje me hinë ati ati? Fa Allahu Gjellora, ama ata së dinë, ata e kanë të ndalume me hinë këne pari. Po folmi për mjek të shkijeve, ata kanë ndalume me hinë këne pari. Nuk e dim na ata ka ka një virusi. Po aj qëli ka dhanë leje virusit me hinë që ati veç aji jep leje me dalpi ati kur kush tjetër. Apo, e kështë me radhë. Kur'an sunnet, gjuhën arabe dhe mu kanë me besimin sa jo shkak dhe nuk është shëruës në vedvejt, jelusim Allahun Gjellewara që Allahu të barë kjo vëtara me në mundësu me kuptu e fjallët e Allahot, fjallët e për nga merit sallallahu aleyhi sallam, jelusim Allahun Gjelle Gjelaluhu që Allahu të barë kjo vëtara me në ndryqu e mendjet tona me Kur'an, shpirtrat tonë me Kur'an, trupat tonë me Kur'an, jelusim Allahun Gjellewara që Allahu të barë kjo vëtara të ngrit vet dijen të kë muslimanat, të ngrit dijen dhe moralin dhe motivin dhe ambicin të kë muslimanat, jelusim Allahun Gjellewara që Allahu musliman këtët që janë Allahu të ndihman, jetimët e muslimanëve Allahu të mëshiron, të doptit e muslimanëve Allahu të fuqizon, kriminelat Allahu Gjellewara me zvejtit i shpartë Allah në kulu, qauli hadha, wastaghfirullahi li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.